Qa bone ti, qysh kalove? Mirë be mirë. Duhet da pak, mërzit shumë. Mërzit shumë? Po. Se bre ça u bo ashtu? Po, vaj, më kanë kushtu me pak punë diçka. Qa bo? Inshallah Zoti e bën hajr. E mos u shqetëso, se Zoti është ai i cili i rregullon çështjet e tona, çështjet e njerëzve. Po i po bre, po i rregullon, po më kushtu pak punë. Po Mehmet, ça paska ashtu bre? Pse mërzit shumë, ça ka? Se dhe jeta e vështirë, po dhe probleme familjare. Që ja ka nisë fenë me lanë, s'po praktikohet qysh duhet. Në parkes, e gjemo. Po, Mehmet bre mos u shqetëso, se Zoti është ai i cili i rregullon çështjet tona. E me emër të Allahut bëhet mirë. I rregullon, i rregullon, po për mu s'besoj. Pse kështu pa shpresa? Allah, veç kjo po më qetëson. Po, Cigare po të qetëson. Po, po po më duket po më shkatërron. Mirë e the qëto. Qa po den, me dheza? Ja, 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 kësa ja, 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 mos e pi, ja, le, sa s'paku, sa je qëtu me mundësi. Po, në për cigaren gjithë? E pin, po që sa here bile vendos, sa t'jam unë mos e dhez. Ja. Se dil shti jashtë me dheze apet. Në rregull, po të kuptoj, po që sa here, hoku jam le, mos e pi, shtire në xhep. Mos e dhez. Qashtu bre Mehmet? Mehmet, kanjëherë fjalët janë tepër, po e kam unë një Dhuratë të vogël për ty. Këtu janë do fjalë të mia. E mos e hap derisa të jesh vetëm. Kur të jesh vetëm, e çel. Edhe e lexon. E unë po çohna, kështu që shihum një ditë tjetër. Mos e dëmto trupin tënd, që Zoti ta dha për t'u kujdesur, e jo për ta helmuar. Vëllai, shkoj qatje te ajo Banesa Skenderit, po pres. Del aj! Qa vë s'kam baj thonë, po më pëlqen vëllai. Qysh? Pik mu ka boja që. Po dhe aj marë vëllai do të më kuptu se aj njeri po unë u martu dhe aj edhe. Edhe unë do të më martu si aj. Jas. Bëlli, bëlli e unë duket. Po do të me bo diçka që më hinë qef. Hajtë se me nej rrugës, ka da lole. Bëj diçka unë. Ça me thonë ati? Mos e dëmto trupin tënd, që Zoti ta dha për t'u kujdesur, e jo për ta helmuar. Mirë, po Skënderi. Cigare po një me ta dëmton shëndetin. Po mbaj edhe pa cigare më le. Po që tash po gjuj jashtë krejt vëllai. Skënder, ju i po dukesh? Po Mehmet, ndash thu i ri, ndash i vjetër, 43 vjet i kam. Jo bre. A po valla. Bile, çika jem është gati sa mosha jote. I ka, i ka 19 vjet, 20 po i bën. A në vojtë, po s'ka rrit? Po, po. Edhe po më duket një farë kamarieri që aty. Koxha pi kqyr, po s'e di, s'di. Jo, bre. Po, valla. Po, ti more Mehmet ma mirë po dukesh sot. Po, po dukesh ma lehtë e ma... Ça u bo kështu, ma i... Po ec ma shlirë ti qysh. E kom lanë cigaren. A ke lanë, a? Po. E, hallall të koftë. Zarfi yt, ma pshtoi jetën, e lash cigaren. Bravo, bravo. A pi sheh more Mehmet, kur nuk është vonë. Me dasht, me përmirësu, me dasht, me lanë një vepër të keqe, për hatër të Allahut nuk është vonë kurrë. E po më vjen mirë kjo. Po s'di për më. Shejtanit më shtrën edhe se fetar jam kështu, po edhe është që aty më shtrën shejtani edhe Bravo. po ma në fund të lash. E pa shumë mirë, ja pas ke bo. Qëto është esenca kur ti don me lonë një vepër për Allah, pse edhe shëndeti edhe çehra të ka ardhur edhe gjithçka u rregullu te ti. Shumë mirë. Hajde shkojmë aty apet në kafe e pim ka një edhe vazhdojnë asa. Vallai po më vika mirë që qysh, qysh ke vepru sa mirë. E lash më në fund. Qysh? Pastaj për kush me dalë mëre? Të thras. Nitën në telefon. Çikën. T'i them për qëtë. Nit. Qysh e çika babët? E, që për një setër që të se e harrova, që të bëjmë asa ora? A se s'jam larg për shpisë. Qashtu? Po, po të pres këtu te, te kjo rruga që lidhet me, me kryesoren. Hajde, qashtu, mirë është. Hajde. E, mos lash zoti kanë pa çika. More ku më tha babi m'ja çu jaknën. Ah, po të veni një me atje. Ani po shkoj po ja çu jaknën edhe po ngjës që po që ka gjaftov koha. Se ashtu kështu s'kam shumë. Shka me bo të person të kthej në shpi. Mashallah, çfarë muti mirë, u knaqëm. A është mërki kamarieri, babi që shkon pin kafe, ta vejsë për babin, ku është? Tam të ndërtime, jam bo zoti. Më fal, a mos kaloj babi jem që knej? Jo, se një, unë jam të pritë të tërkan. Kush u po bëhet s'e di. Skënderi është babi jem. Skënderi? Ma, çika Skënderi, ha? Ja, që të po pres? Jo, jo. Ku me të more kje? Si më vënu më dëkë, po shpina nuk e kem larg. Ate, shumë më pak më shta. S'vanohet. Bab, qe jaknën ta pruna. Ah, shumë mirë, mirë është, faleminderit bre çika. Nit, a ki të bërë nëjse në ti, se... Jo, jo. Në, mos të pengova. Jo, jo, kështë shku ndej në market. Market? Ani, shko. Po, bab, një Ha. vjen. Ha, po të vim diçka, po, 5 euro. Ja, bab, ma pak se herë. A ma pak? Po ani bre, po t'i japi? Po t'i japi veç që mos jetë lypë se qpesh. Na veç pak që një euro ballësht. Po. Ama bab edhe qatë bishe. Që që? Pa. Valla, sa, sa shpenzimet mu po më shkojnë që çdo. E me çika jem, e kom pas një shok. E, ai ka pas ma shumë fëmijë, unë ty të kam një, ma lehtë. Po. Ai theke, i lypke njoni, i lypke ama një fletore, ai tjetri, bab do pare se po më vynë me ble diçka. E thojke hane babën, hane. Kështu që unë e ty ma letë, ani që më rrë. Ani mos harro me ma dhanë, se krejt të harru. Ah, jo, jo, s'harroj. Hajde se ma kujton ti. Ani, shko pra... Ani, ba, pra, se unë po shkoj në market. Qashtu, shko në market e tani... Se kam u kthy në shpi, okej, ba, shihemi. Hajde, të veshë qëto se thash, pas se i të rënë. Oshe, zoti. Kjo shkojmë atje. Hajde, të i cërë në sanena. Që beqa që? O, beqa! Hajde Skënder! Që që po, a po shkaj unë e ty po që? A je mirë? Sa e bo? Qysh je? Mirë. Mëre, a s'u dasht me konë punë të ja? Jo, në punë jam, po e ku morë do ditë për marrë të lira, qështu se i kam do plone. Ani. Mija, qështu e... Plone? Po. Qa është? Mija kanë, hajde se po ku. Pak po ma merr menja veç, nejse, hajde. Ani, ani, hajde, ka të që më dhe merr Hajde se muj me konë edhe gabim e nejsene. Ja, bëse s'ko lidhje. Ulën që do e bojmë laf pak. Qysh je Skënder? Po mirë, po beq, mirë. Që që apet me cigare, a? Po le mëre, shumë, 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 se ti e din që se kam qef cigare. Po e di, po ty, po, po. Hiq, hiq, gjuje, gjuje. Jo, mëre, po në për ty jo e lon krejt. E len krejt? Krejt e lon. A je i sigurt? Po. Le, pro. Veç me më premtu që s'e dhez mo. Po që? Kur, mos e dhezi. E dhez? Kur? Sigurt? Qa, besën po ta. Besa. E, u bo, ta shumë gëzove, beq. E, di që ti, në di që ti, të losën e ki cigara. Shumë e kam. Po, qa me bo, në kamit, më kamit pi rinis. Qëre i ri je hala edhe ti duhet, ti duhet që tash me rujt trupin e shnetën tane. Po, valla. Dhe që tash duhet me këqyrë rrugët e tua t'jetës se ka për të qojnë. Po, kjo, kjo farë e gëzu me sanë sot, veç kjo veç shejtoni të bën ves për me pi, se kjo, sa nuk ndihmon. Po, na kamit ves, që ashtu dhe tash. Tash veç u më gëzove e një kafe ta kam bërë që kena me dalë me pi bashkë. A ti më gëzove, se unë kam qef me nej me ty se, kur rri me ty marr këshilla, të qysh, I ti je njeri shumë i i pjek që me dhonë, edhe njeri mëson për te eri çka. Faleminderit. Kismet pra kena me dalë unë të lajmëroj. E, se kesh të shku të shtëpia që ti, po masi të pashë nala pak. Pa, hajde, hajde dole me unë gjithë. Më të mirin që e ke bo deri sot e ke bo sot. Faleminderit, shumë vide. Unë për ty gjithçka bëj. Po vjen edhe unë në xhiro, jo, nuk kam kohë me qef, po kismet një ditë tjetër. Hajde edhe. Hajde edhe për të mira. Me të mira. E, që më ka gëzu që kështë kanë dhjeri. S'ku se imi të më, ku nis me hinë hoj këti jo në tash. Nis me pëlqy. Ja, s'kam dhe. Sholla po ta shohojën, po vona e sa mirë. Të këqëm thirri për kofe, kë.